Presidenti Francës Emmanuel Macron kërkoi që armët bërthamore të jenë pjesë e debatit për mbrojtjen e Europës, koment që dërhoqi shumë kritika nga kundërshtarët e tij politik përpara zgjedhjeve të BE-s në qershor. Le t'i hapim të gjitha në tavolinë dhe të shohim se çfarë na mbron vërtet. Franca është e gatshme të bëjë më shumë për mbrojtjen europiane. Kjo mund të nënkuptojë vendosjen e sistemeve antiraketore, por ne duhet të jemi të sigurt se ato bllokojnë të gjitha raketat dhe pengojnë përdorimin e armëve bërthamore, deklaroi Macron. Që nga Brexit, Franca është e vetmja fuqi bërthamore në Bashkimin Evropian, ndërsa doktrina e Francës deri më tani ka qenë përdorimi i tyre kur kërcënohen interesat jetik të vendit. Macron tha se ishte i hapur për t'u dhënë një dimension më evropian këtyre interesave. Macron ka qenë më i rrët për çështjen e mbrojtjes kohët e fundit, pasi bëri thirrje të njëjtën për mbrojtje më të fortë dhe më të integruar europiane, ndërsa përshkroi vizionin e tij për një bashkim evropian më të sigurt në skenën globale, duke thënë se Europa mund të vdesë. Që në fjalimin në Sorbonne, Macron kërkoi forcimin e mbrojtjes europiane duke theksuar se kjo varet nga vendimet tona. Ai bëri thirrje për një mbrojtje europiane të besueshme. Macron deklaroi se kërcënimi nuklear që ka në zotrim Franca është një element i mbrojtjes së kontinentit evropian që nuk mund të shmanget.